Jemi këtu rreth në studio, do vjen flasim për atë çfarë po ndodh në Kukës, por dhe për situatën në Kosovë. Siç e thash, Albin Kurti ka njoftuar një konferencë për shtyp në mesditë, do ndjekim live atë çfarë do thotë Albin Kurti së bashku me zëvendësit tonë policisë. Por ndajmë te Kukësi dhe kam kënaqësinë të kem kolegen Juela Meçan në studio. Juela, kënaqësi të kem studio. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Përpara lidhem pak me Sarën që është në Kukës, për të marrë nga Sara një ekstrakt asaj çfarë po ndodh, se s'po vjen fjala. Sara, përshëndetje. Atëherë pam zotin Emrin Vaza që votoi pak minuta më parë, por vuaj re që ti e pyete disa herë lidhur me shqetësimet që ai mund të kishte nga procesi zgjedhor. Tani ka informacion që ka probleme apo çfarë? Në fakt, ajo çfarë u shpreh edhe kandidati nga koalicioni Bashkëfitojmë zoti Emri Vata, më saktë ai tha se ka pasur tentativë për të ndikuar tek vullneti i zgjedhësve, por pritet të kryhen verifikime duke mos specifikuar se cila ka qenë problematika në këto orë të para të votimit të ditës së sotme. Mbetet për të parë nëse do kemi në orët në vijim denoncime nga ana e koalicionit Bashkëfitojmë referuar asaj çfarë pikërisht ky kandidat edhe u shpreh pak më parë. Ndërkohë sa i përket numrit të qytetarëve të cilët janë duke votuar deri në këtë moment, bëhet me dije të paktën në zonën në cilën unë jam pozicionuar, se kanë votuar 178 qytetarë nga 757. Deri në këtë moment nuk ka pasur asnjë problematik referuar qendrës në cilën jam pozicionuar. Mbetet për të parë në minutat në vijim se si do të vijoj edhe ky proces. Okay, Sara Demushi, shumë faleminderit edhe ty për të raportim. Po të japim kohë të lëvizësh nga Suroi, të lëvizësh në qendër tjetër pra të largohesh nga vendi ku votoi Emri Vata. Faleminderit edhe një herë Sara Demushi. Juela, Kuksi, voton sërisht, Emri Vata, Alberta Lilej. Një skenari për sëritur paka shumë, se a i dibrët sa vite më parë. Mendoj që në të dyja rastet kemi problematikat të tipit të mënyrës se si po u shkohet zgjedhjeve në të zgjedhje. Nga ana e Partisë Socialiste, kemi duhet të quaj një zgjedhje inteligjente të kandidatit, duke qënë se është hera e parë, në fakt, nuk më ka ndodhur që të dëgjoj vlerësime dhe fjalë të mira për një kandidat, unë personalisht nuk e njoh, nga të gjitha palët. Nga të gjitha palët. Këto i kanë, në fakt, këto lloj realitetesh lokale, i kanë këto lloj dukurish, duke qënë se ai e ka jetuar Kuksin, përveç roleve që ka pasur, ka dhe një biznes të mesëm në Kukës, dhe mbi të gjitha natyra që ka pasur, me sa kam unë informacione, ka qenë një personazh i cili edhe politikisht dhe pse i majt, thellësisht i majt, ka mbajtur një qëndrim kritik ndaj mënyrës se si është qeverisur Kuksi nga Partia Socialiste, specifikisht nga Safet Gjici. Në informacione që unë kam, ai ka qenë madje në armiqësi politike me Safet Gjicin, është një person i cili nuk ka nguruar të thëni të vërtetat e ti, veçanërisht përsa i përket vendimeve që këshilli bashkiak dhe bashkia Kuksit merrte për bizneset. Atje, pra ka qenë mbrojtit bizneseve me cila do të ngjyrë që ato kishin, bizneset në mesën, pra i që mban gjallë praktikisht Kuksin. E vetëmja gjë që dyshoj në vishmërin e kësaj rrugë, është fakti se pash që duke qënë se Rama si gjithmonë në fund fare qoj ati artilerin e rënd, praktikisht qoj Belindën, praktikisht qoj Ulcimanjën, dhe e dim si funksionon ai lloj aparat elektoral, vjen kështu si një ushtri dhe futet në mënyrën e vetë, që nuk dua ta diskutoj këtu tani, pas që ai ra pre në një farë mënyre e asaj lloj mënyre të bërit politik. Do ishte më mirë mos kishte shkuar, do ishte më i fituar ndoshta. Jo, më bëri përshtypje se çfarë do na presi më pas. Duke qenë se dëgjova edhe kolegët përpara që ishin të ftuar këtu që do duam të shikojmë nëse ai do ta qeverisë Kuksin në të mirë të qytetarëve pa mbajtur anën e askujt. Pra për të bërë atë që ka bërë, që ti the. Bukuritë të çuditshme tip koncerte, gjëra, populizma të kësaj natyre, lobe të ndryshme, futja hund të lobeve të Tiranës që a ju alejoj të bëni në Kukës, më kryoj një përshtypje që kam frikë se dhe zoti Aliraj nuk do t'i shpëtoj shtrirjes e tentakulave të duarve të interesit nga lobe të ndryshme të Partisë Socialiste nga Tirana në Kukës. Dhe këtu kam ato dilemat e mija. Përsa i përket Emri Vatës, Emri Vata është një zyrtar i shumë specifikisht, shumë i trajnuar i policisë së shtetit, është njëri i cili realisht është një nga specialistët antikrim më të mirë që ne kemi në Shqipëri në të gjitha kohërat.
Kjo absolutisht i jep dinjitet, është personi cili ka ikur nga policia e shtetit pikërisht për të mos pranuar disa konjunktura dhe për të mos ulur personalitetin vetes. Më vjen keq që ju dha pak kohë. Ju nështrua primareve, i fitoj me vot. Më vjen keq që një personi të tillë ju dha pak kohë për të shprehur realisht atë që di të bëj. Uroj që e gjithë kjo kohë e shkurtër që ai pati, duke qenë se duhet ta them hapur, opozita shqiptare thuaj se nuk i begenisi fare këto zgjedhje në Kukës. Në vati grupi parlamentar. Nuk ma, jo, për mua janë mosbegenisje. Ato janë gjëra sa për të largojën. Grupi parlamentar një vajti atje janë të tjera mekanizmat që bëjnë që një palë zgjedhje të fitohen. Uroj që realisht Emrivata mos ketë fare, mos ketë pasur nevojën e këtyre ndërhyrjeve të fuqishme të opozitës, por kur Sali Berisha, enturajit ti, pjesa tjetër e grupit Gazmend Bardhit duan, kanë interesa të mëdha që të bëjnë fushat dhe dikush të fitoj, e dim të gjithë se si e bëjnë këtë gjë. Kjo nuk u pa. Ndërko Partia Socialiste në momentin mos tem të pasnesërmen që Safet Gjici doli kudo me aktin e ti të shumtuar, direkt shkojnë në teren. Pra, pa u shpallur akoma zgjedhjet, të gjithë makinerinë e zgjedhjeve e çojnë në teren. Mos harrojmë që Kukësi është një territor ende shumë i virgjër përsa i përket biznesit, ka zona influence dhe është një nga qytetet cilat nuk ka përfituar asgjë, qytetarët e vet nuk kanë përfituar asgjë nga pasuritë mëdha që ka. Pra janë disa zona të tilla. Qarku Kukësit dhe Dibrës, edhe pse kanë në tokën më të pasur, janë më të varfër. Por u bë një gabim. Duhet flasim me kujdes tani, në fakt, se ende po votohet. U bë një gabim tjetër nga opozita shqiptare. U bë ky gabim edhe në Dibër. Në momentin që ti garon, kur këto zgjedhje të vinë nga një akt oshen, pra nga një akt i turpshëm i kryebashkiakut, okay? Ti del dhe bën fushat me një logo dhe me një stil riktheni Kukësit dinjitetin. Tani, ky është për mua që jam ekspert e PR-it, është për mua është një gabim. Është një detaj që nuk e vura re ta vinin re kolegët mit. Këtë e bën në Dibër, e bën edhe këtu. Pra i mshuan faktit që ne po ju sjellim një njerëz që nuk është si Safeti për t'ju kthyer dinjitetin qytetit. Tani as Dibrës nuk ja hoqi dinjitetin ai që i Shukriu dhe as Kukësit nuk ja i dinjitetin i Safet. Në momentin që ti luan vetëm me këtë kartë, zona të tilla me një mentalitet shumë mbrojtës, ku plaçkat e pista lahen brenda shtëpisë, ti ja u rikthen herë pas here. Kam frikë se do jetë një nga gurët më kundërproduktiv të kësaj fushate të opozitës. Uroj të gaboj. Okej, pra ju thonë që nuk do i luajtur me atë kartë. Pra rasti i Safetit nuk do ketë ndikim të mirëfill tek votuesit? Jo. E para sepse rasti i Safet Gjicit direkt u interpretua si një hakmarrje dikujt. Po. Pra si një puç, një hakmarrje dikujt. Episët e shumtuar sa të duash, e diskutojmë tërë ditën këtë aspekt, por më njëherë u interpretua si një hakmarrje politike, biznesesh, lobe, shantazhe, çfarë të duam bashk. Dhe absolutisht në mënyrën se si funksionon mentaliteti, mendësia e zonave, është e tillë e cila nuk do pranoj asnjëherë të marri përsipër mbi shpatulla një pislëk të tillë, duke qenë se ju vu befas, pra është lobi dikujt që ndikoi që të ndodhte ajo që ndodhi. Diçka pra ka ndodhur, absolutisht nuk ka qenë thjesht një alma, kupton? Këtë të gjithë besoj se e nuhatën. Dhe mendoj që nuk do ketë ndikuar. Por ndikimi që mund të ketë kjo garë, sa pa bëj gjithë kolegëve të pyetën, ndikimi që mund të ketë gara Kukësit në politikën e madhe të Tiranës. Rezultati i Kukësit më saktë. Tani ne kemi një u zhvillua në një periudhë kur akoma Partia Demokratike po diskuton, pra opozita shqiptare është duke diskutuar akoma, jemi bashkë, jemi dy pjesë, jemi tre pjesë. Kjo gjë sigurisht do ndikojë edhe në garën e Kukësit. E them edhe një herë se është duke u votuar, uroj që jo. Do të shikojmë nëpërmjet votimit se sa ka ndikuar edhe bashkimi mes grupit, po themi, të Gazmend Bardhit, grupit madh të deputetëve dhe grupit të udhëhequr nga zoti Sali Berisha. Është shpejtë akoma që ato të japin ndikim, por duhet ta kishin, ta jepnin një farë ndikimi, do të shikojmë një sinjal ndikimi, do të shohim se sa kjo do të ndikojë në vot. Si gjithmonë kemi hilen e zotit Basha, i cili edhe këtë herë nuk u fut në zgjedhje, dhe jo se nuk u fut se nuk ishte kandidat apo e tjerë. Thjesht sepse ai, siç unë kam thënë dhe në analizat e tjera të mia, përfiton, i pëlqen të përfitojë nga humbja, qoftë edhe partisë vet, nuk pavarësisht kostos që mund të ketë opozita shqiptare. Dhe mendoj që nëse do të ndodhte një humbje, prapë them unë uroj që jo, ai do ta faturonte si një humbje të disatën të Sali Berishës, i cili duhet hapi vendin, dhe mbi gjitha këtë radhë dhe si një humbje edhe të Gazmend Bardhit. Pra unë ju lash territor të lirë,
ju e shikoni që nuk fitoni. Në rast se fitohet nga ana e opozitës shqiptare, atëherë po, mendoj që do të ketë ndikim, sepse do të jetë një rezultante e parë, është një sprovë e parë se sa ka funksionuar në elektorat ideja që tani opozita ka një grupim më të madh brenda vetes dhe si të tilla edhe më të fortë. Sa kthehemi pak tek opozita, sa real është ky grupim, ky bashkim? Bashkimi të këtij lloji gjithmonë ka një fi jo realiteti brenda vetes, por jemi në politikë. Dakord, kemi edhe bashkime edhe në biznes, të cilat kanë një fi e konjunkturë, interesash brenda. Absolutisht është bashkim, nuk është bashkimi ngritur mbi parime, nuk mendoj se është mbi parime, por është një lloj thirrje mendje që në mënyrën se si po vazhdohej nuk do të shkojë as gjikundi. Duhet ta pranoj që unë mendoj që është një mbretje e ndërgjegjes që ka pasur edhe nga hana e Zotit Berisha dhe e të tjerëve, kur duke parë se si po firojnë numrat e opozitës shqiptare, nga hana e Zotit Bardhi dhe një pjesë, pse jo, është edhe një llogari për mandatet e tyre personale të deputetit. Ndoshta mund të kenë bërë, e lë pa spekuloj, ndoshta mund të kenë bërë dhe një llogari thjesht që me grupin e Zotit Basha, votat që ai ka, mënyrën që ato vota të shkojnë vetëm në rënje, se nuk mund të shkojnë në ulje. Ata nuk do kishin shansin të ishin deputet më. Po diskutohet nga analist dhe nga grafist të zgjedhjeve, që vetë Zoti Basha nuk dihet a mund ta marrë mandatin e ti. Pra mund ta marrë me patericë, mendim. Dhe si të tillë, ata janë të rinë në politikë, thimi. Si të tillë, ata e normal dhe është logike, është e ligjshme që të bëjnë edhe llogarinë sa... Sa shanse kemi ne, jemi në 2025, jemi 18 muaj nga zgjedhjet. Shanset rriten sigurisht me një grupim më të fuqishëm, si që është aji i Zotit Berisha. Oke, Juela, do duhet prek me ty dhe një ngjarje të rënda të Kosovës. Ka reaguar Ministri i Jashtëm Ikli Hasani, i cili shkruan, dënoj me ashpërsi sulmin me armë dhe policisë dhe shtetit Kosovës. Ngushëllimet tona për familjen e oficerit policisë që humbi jetën në krye detyrës dhe shërim të shpejt efektivit plagosur. Akti i sotëm kriminal është kërcënim për sigurinë e stabilitetin e rajonit ton dhe autorët duhet përballen sa më parë me drejtësinë. Shqipëria është në krah të Kosovës në këtë moment të vështirë që kërkojnë gjakftotësi në bashkëpunim të ngushtë me aleatët dhe partnerët. Pra ky është reagimi i ministrit të jashtëm, zotit Ikli Hasani, lidhur me atë që ka ndodhur në Kosovë. Nuk e di, do kem pas pak Drizan Shalin, ekspert i sigurisë, i cili ndodhet në veri, dje ishte në këtë studio dhe sot udhtoi drejt veriut. Por Juela, një koment për atë që po ndodh dhe rrezikun që mund të ketë kjo ngjarje. E para ngushëllimi i familjes së Reshterit që humbi jetën, ka qenë një operacion rutin kur janë parë dy kamion pa targa policor, janë goditur me predha sipas asaj që është shprehur zoti Albin Kurti, pra këtu kemi të bëjmë me njësitë guerrile luftarake. Nuk kemi të bëjmë me qeliza të vogla. Ajo çfarë bën më të rrezikshme të gjithë këtë është fakti që me sa duket qartë, Vučić nuk i ka fare më as nën komand dhe as nën hyqëm qeliza të tilla të cilat janë agresive përsa i përket të gjithë politikës e Serbisë dhe veçanërisht zonave në kufi. Kjo e bën të rrezikshme situatën sepse mund të vazhdoj, mund të eskaloj si zhvillim. Nuk mund të them që nuk ka ndikim, nuk ka pasur ndikim ajo që Vučić thot apo bën në këto qeliza, por mendoj që janë qeliza nacionaliste, separatiste dhe paksa më agresive edhe se politika e vetë Vučićit. Dhe me sa duke qartë, a i nuk i ka fare në më në komande dhe në dorë këto qeliza. Kjo të regon që mund të shkohet në përshkallëzim të situatës dhe gjëja realisht është, situata realisht e të ndosur. Dersa kam bledhur edhe Zoti Kurti këshillin e sigurimit në Kosovë me një herë, mendoj që kjo do të qojë edhe në militarizimin edhe më shumë nga ana e policisë së Kosovës, së zonës së Kufirit dhe mund të shkohet realisht në diskutime të mëtejshme dhe me faktorë ndërkombëtar. E kuptoj, nuk e di, do kem pas pak Drizanin, por padyshim reagimin ndërkombëtarve dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ambasadori Hovenier e kritikoi mbështeti qeverinë e Kosovës për këtë ngjarje, Juela, se vjen edhe pas një sulmi në Mitrovicë Veriut, një sulmi në Ranilug. Pra janë ngjarje të lidhura bashkë. Por me lejen tënde kalojmë më një herë te kolegu Drizan Shala në këtë komunikim. Nuk e di, Drizan, përshëndetje, më dëgjon? Përshëndetje, themi për ju dhe për shikuesit e Euronews-it. Shumë faleminderit Drizan. Atëherë të po komunikojmë bashkë, ti je nisur drejt veriut, nuk e di ke mbritur në veri apo jo. Si është situata aty dhe çfarë mund të themi më shumë lidhur me këtë ngjarje? Të
Tani më jam në pjesën jugore të Mitrovicës dhe mund të themi që çështjet në aspektin e sigurisë tani më kemi shtim të forcave speciale të policisë Kosovës në pjesën veriore dhe përnjëkohësisht kemi edhe angazhim të aktiviteteve të faktorëve ndërkombëtar dhe situata tani më është tensionuara, tani më është duke mbledhur dëshmitë dhe faktet relevante sa përket gjithë ngjarjes, përnjëkohësisht mund të themi për zgjidhjet e plotë të policisë Kosovës tani më situata është ndërgatë duke rikthyer në kontrollën e stokja, për dëshmon për një profesionalizm në jashtëzakonisht të lartë, pa mbarësi si pa të një zyrtar të humbur në krye të detyrës dhe një të plagosur. Kjo dëshmon si potenciali, për të ne kemi biseduar dje në studiet e juja, e dëshmon si tani më situata është tensionuar dhe mund pritet që do të kemi edhe raste të ngjashme në javët në vijim, në rast të kontekstit politik nuk do të gjejmë arsyen për të rikthyer në tavolinën e dialogut. Drizan, nuk duhet mbaj gjatë se di që duhet lëvizur e këtë dhe ti angazhimet e tua, por kolegu Kosov Gjocin tha në një raportim më herët që dyshohet që personat autorët janë të strehuar në Manastirin në Banjsk. Nuk e di ti ke parë nga afër gjithë vendin e ngjarjes së tjetër, na trego pak. Të mund themi që ka informacione të cilat janë tani më të faktuara dhe të dëshmuara që personat të cilat tani më janë të specializuar dhe kanë uniformën e tyre ushtarake gjithën në pjesën e manastirit dhe kjo është buko shumë e rënë në kontekst në asoj që tani më policia këso do duhet të ndërhy, për shka është një fakt që është duhet të potensuar dhe cegat qështja është se ta individ janë të specializuara, kanë uniforma të tyre dhe ka informacion që ka një me mjetët e blindura në teritorin e Republikës e Kosovës për të kryen një operacion special të mbështetur nga strukturat të sigurisë të shtetit të Serbisë. E kuptoj, okay, Drizan, do të lirë kam kolegen Juela Meçane këtu, ka vetëm një pyetje për ty. Po Juela. A ka një, të përshëndes njerë, a ka një shtim të forcave policore nga ana e Kosovës dhe a ka ndërkohë edhe ardhje të trupave ndërkombëtare të KFOR-it aty? Pra ka një shtim? Mund thuhet që tani me policia e Kosovës ka angazhuar gjithë personelin e saj të njësive të specializuar të cilët tani më janë në drejtim të pjesës veriore për të neutralizuar dhe lokalizuar kompletat hapësirë për të krijuar zonën e sigurisë, por njëkohësisht ke ka edhe prezencë të faktorëve ndërkombëtar KFOR-it në atë pjesë mbretë të shihet atë në momentet në vim se si do të ndërhidhin ngjarjet, por mund të thuhet në përgjithësi të plotë që çështet tani më janë nën rikthimin e normalitetit tani më të angazhuar nga faktorët vendorë i sigurisë. Ok, Drizan, shumë faleminderit. E vlerësoj dhe më se këtë lidhje, të uroj punë të mbarë dhe kujdesu sepse situata urojmë të jetë të qetësohet, por është e tensionuar. Faleminderit shumë Drizan Shala për këtë ndërhyrje nga Mitrovica e Jugut në momentin që ka qenë në Leposavić. Faleminderit. Juel, pra dhe raportimi ajo çfarë tha kolegu, eksperti sigurisë Drizan Shala. Pra forcat shtuara apo dyshim gjithë Kosova është aty. Kjo do të shihet se sa do të ndikoj në fakt edhe nëse do të kemi një ashpërsim edhe të mëtejshëm të gjuhës politike të Albi Kurti, duke qenë se fakti që celulat e tilla në zonat e veriut ishin të armatosur, këta autoritetet kosovare kanë bërë me dije shumë herët, por shpesherë dhe nuk janë besuar nga faktori ndërkombëtar. Dhe shqetësimin që këta njerëz po armatosen dhe po armatosen në fund edhe me armë nga Serbia, me një qëllim të caktuar, pra përmbajtën ndezur të një zjarri aty, faktori ndërkombëtar shpeshherë nuk e ka besuar. Në të keqen e vetë, gjithë kjo ndërsa do shërbej për të kuptuar që e para, Vučić, tek i cili çuditërisht ka shumë amnistim dhe tolerim nga ana faktorit ndërkombëtar për të mbajtur atë një faktor, jo për të mështuar një faktor prorus në Ballkan, Vučić që me sa duket qartë, pra faktori ndërkombëtar duhet të kuptoj që ndoshta disa qeliza e thashë më parë, të armatosura dhe agresive nuk e kanë në dorë. Qeliza që përdore të imin qeliza dhe armatosura. Ato janë më të rezikshme. Pra ndaj, më të rogjë vëmëndje dhe se nuk janë shumë të organizuara, nuk kanë... Dalin jashtë kontrolit, si thjesht. Dhe mos harrojmë dhe një gjë, edhe faktori, edhe në territorin e faktorit shqiptar në Kosovë, ka të tilla. Ka dhe në zonat e Maqedonisë Veriut, kujtojmë shumë mirë grupimet paramilitare që kanë qënë. Çështja është derisa deri tani me sa duket qartë qeveria e Kosovës ka ditur ti menaxhoj dhe ti mbaj të qeta, pra të fikura këto qeliza paramilitare. Ndërkohë që me sa duket qartë nga ana tjetër zoti Vučić i ka ushqyer me armatime dhe me fonde këto qeliza dhe
kjo mund të bëj që situata të përshkallëzohet, sepse mund të ketë edhe një kundrapërgjigje dhe një rindezje dhe të faktorit nacionalist dhe paramilitar që është dhe në Kosovë. Po, urojmë që mos ndodhë. Okej. Dhe për ta mbyllur, nuk e di, Vion kishte një deklaratë nga shefi i shtabit, kandidatit. Okej, e kam ardhit, do kem arditin, vetëm pas pak lutem përgatisin lidhje me arditin, sepse ka pasur një gjatkohë që po flisim për Kosovën, ngjarje më shumë rëndësi me gjithë respektin për zgjedhjet në Kukës, padyshim, por është një ngjarje me rëndësi që mund të eskalojë më shumë. Ka pasur një deklaratë për shtyp Ardian Elezi, shefi i shtabit, kandidatit Emri Vata. Lutem bëni gati Ardit Hoxhën, nuk di ka duket pasur për të raportuar shqetësimet, por për diçka do kemi arditin vetëm për pak sekonda. Duel, për ta... Në fakt është një detaj aty që më duket e çuditshme që vetë Partia Socialiste ua ke dhënë këtë gur në rast të fitorit të Partisë Socialiste atje. Për shembull, fakti 15 të burgosurve që është marrë vendimi minutave të fundit nga gjykata e Kukësit që të lejohet të votojnë, është një fakt që i bën ta ankimojnë pala e opozitës në rast humbjeje. Dhe nuk e di, nuk e kuptoj këtë lloj nxitimi dhe përdorimi ende i këtyre mekanizmave kur u pa edhe në rastin e Rogozhinës që për te fitore së dytë por anulloj zgjedhjet. Kështu që kam idenë që janë të tilla mekanizma që mund t'i bën Kukës, duke parë se Partia Socialiste i druhet një mosmarrje pjesë. No, shpeshherë shifrat janë më të ulta se në 14 maj, raportoi kolegu Arrit Hoxha. Në përgjithësi e djathta, këtë radhë ka treguar këto zgjedhje të fundit, ka treguar që nëse ka pak kënaqësi me atë që po i ndodh opozitës shqiptare, rinë në shtëpi. Pra nuk merr pjesë fare në zgjedhje. Votën vështirë se ta jep, por nuk merr pjesë në zgjedhje. Kam frikë se Partia Socialiste i druhet kësaj, dhe në një farë mënyre e para është duke shtuar numra, sepse ka pasur ankesa dhe do t'i shohim sa do provohen, për shtim numra është të votuesve, dhe dyta janë presione, pra që bëhen në tilla raste, dhe nuk e kuptoj pse Partia Socialiste është duke i bërë këto tani. Okej, okay, nuk i dhe, kam arditin, lutem regjia më konfirmoni, kam ardit Hoxhën? Okej, okay, ardit, përshëndetje, atëherë, çfarë deklaroi shefi i shtabit të kandidatit Emri Vata. Shkurtimisht, sepse po merrem me Kosovën, më dyshim, një më shumë rëndësi, por kemi fokusin dhe aty. Po, patjetër. Patjetër, në fakt ishte një deklaratë vetëm para pak minutave e zotit Ardian Elezi, shefi i shtabit të kandidatit Emri Vata, kandidatit të opozitës, i cili bëri disa denoncime në fakt sa i takon personave të autorizuar që sipas tij janë fotografuar dhe filmuar brenda qendrave të votimit, pra duke thyer perimetrin e përcaktuar me ligj që prej 150 metrash dhe sipas tij këta persona të pa autorizuar dhe të pa certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që nuk lejohet të jenë ato ambiente, ju kanë bërë, kanë orientuar një farë mënyre qytetare të votën, duke cënuar mbarvajtjen e këtij procesi të ditës së sotme. Denoncimi që bëri në fakt zoti Elezi ishte për 3 qendra votimi brenda qytetit të Kukësit. Në fakt në një nga këto qendra votimi neve kemi qenë gjatë ditës së sotme, thimi, por në ato minuta që ne kemi qëndruar në këtë qendër votimi që është në kopshtin numër 1 në lagjën numër 1 të Kukësit, nuk është kemi evidentuar apo kemi hasur këtë fenomen cilin e denoncoi zoti Elezi, po siç duket prania e mediave apo kamerave ndoshta mund të bëjë që persona të tillë që u denoncuan nga opozita të tërhiqen apo të mos jenë prezent në ato momente dhe rikthehen aty kur sigurisht kamerat dhe gazetarët lëvizin ndoshta në qendra të tjera votimi. Gjithsesi neve do të lëvizim, do të rikthehemi sërish në këto 3 qendra votimit të cilat u denoncuan pak minuta më parë, ndoshta edhe në qendra të tjera për të parë nëse ky fenomen vërtet është duke ndodhur ditën e sotme në Kukës apo kemi të bëjmë thjesht me akuza të rëndomta që ndodhin gjatë procesit zgjedhor. Okej, Arrit Hoxha, shumë faleminderit për raportin. Juela, një koment për shqetësimet? Këto janë shqetësimet vogla, në fakt janë shqetësime, por ne sot akoma nuk kemi një raport ose BOD-rit të plot mbi zgjedhjet, kemi një raport Komitetit Helsingit që nxin procesin e zgjedhjeve në Shqipëri. Këto janë në vazhdën e të gjitha atyre gjërave që ne, me sa duket qartë, nuk po heqim dorë së bëri me zgjedhjet. Ajo që desha të shtoja, sepse di që jemi në fund, është dëgjova disa zëra të opozitës që e përshkruanin zotin Alilaj si luani edhe këtë kartën e kandidatit oligarkik. Tani, edhe është një kartë që për mendimin tim edhe në fakt moralisht Partia Demokratike, pjesa e saj, zona e opozitës,
nuk duhet ta luaj në rastin e Kuksit, duke qenë se një nga dhe dëmet e tjera, pra mos marrin shumë seriozisht që i është bërë nga ana e qytetit Kuksit për kryebashkiakun e vet, pra me shofun lojrat janë mbyllur, pikërisht faksi se nëse ka një zonë ku nuk mund të pretendohet se ka lidhje të Partisë Socialiste me oligarkët është Kuksi, sepse e që quajmë oligarkë, se unë termin oligarki e kam pak shumë, duke qenë se nga të dyja palët, janë në flirt të hapur me të gjithë produktet e biznesit që kanë nxjerrë ai qytet. Kështu që këtë radhë dhe kanë zërin e mekur edhe në këtë sens. Juaj Meçani, shumë faleminderit, kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Turoj një ditë se më të mbar, padyshim do rikthehemi sërish, do shkojmë në publicitet, do rikthehemi sërish me zhvillimet në Kosovë, presim konferencën e Albin Kurtit.